Zotë Hysén Ibrahimi, kënaqësi t'ju kem në intervistë. Ju sot kemi nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me Institutin për Trashëgimi Shpirtërore dhe Kulturore të Maqedonisë me drejtor Dr. Skënder Hasanin. Çfarë do të thotë kjo për shoqatën e shkrimtarëve dhe artistëve shqiptar Papa Klementi 11 Albani në Suedi, të cilën drejtoni ju? Është një ditë e veçantë për shoqatën e shkrimtarëve dhe artistëve shqiptar Papa Klementi 11 Albani. Në vazhdën e shumë marrëveshjeve të bashkëpunimit pas marrëveshjes së bashkëpunimit me Institutin Albanologjik të Kosovës, pastaj me Agjencionin e Arkivave Shtetërore të Republikës Kosovës dhe tani edhe pas disa ndërshkrime me shoqatat kulturore të Kosovës, sot arritu marrëveshjen ku nënshkruam marrëveshje me Institutin e Trashëgimit Shpirtëror dhe Kulturor në Maqedoni. Marrëveshje kjo e cila në farë në obligon për një bashkëpunim në fushën e arkivistikës. Do shkëmbejmë materiale të cilat vërtet prezantojnë dhe pasqyrojnë kontributin e mërgatave shqiptare në veprimtarinë e tyre gjatë edhe për pavarësinë e Kosovës, por edhe për sensibilizimin e çështjes Kosovës. Prandaj marrëveshje të tilla mendojmë si shoqata shqiptare, mendojmë që ne duhet sa më tepër ta shtrim bashkëpunimin, sepse është me interes që më në fund të evidentohen, të botohen, pasqyrohen dhe të përorohen si dëshmi të cilat kanë gravituar njerëzit shqiptarë në përbotë. Shoqata Papa Klementi këtë vit ka nxjerrë numrin e 10 të librit thesar kombëtar të mëgatës shqiptare në Suedi. Është një numër i rrumbullaktuar, një punë kapitale që ka bërë kjo shoqat dhe ju i keni dorëzuar në formë digjitale të gjithë këta libra, këta numra Institutit për Trashëgimi Shpirtërore dhe Kulturore në Maqedoni. Është një lehtësim për punën e këtij instituti dhe për çdo që bëni marrëveshje ju me instituta apo agjencitë të ngjashme.
Po, tër arkivin tonë, të cilën në farforme e kemi shfrytëzuar, është vetëm një pjesë e vogël sepse kemi ende mjaft për të botuar. Dhe në mënyrë digjitale ne dorëzojmë sot 10 thesaret. Në 10 thesaret digital janë 3908 dokumenta, ka materiale të tjera të cilët vërtet dëshmojnë formën e arkivistikës gjithmonë flasëm për punën tonë. Mirë po, besëm që edhe vetë profesor Skender Asani, i cili u zotua se do të jotim që do ta në farforme do të respektojmë këtë marrëveshje, por edhe do të kaloj disa pika për një bashkëpunim ende më të mirë për shkëmbimin e materialeve tona dhe të gjithë këtë material digital është i mirëseardhur për arkivat tona shqiptare, ku do të marrin në mënyrë më të afërt, më lehtë me ardhjet e dokumente për ta shfrytzuar për nevojat e botimeve në të ardhmen. Prandaj ne jemi edhe në prag të nënshkrimit për një marrëveshje të tillë edhe me Institutin e Arkivistikës të Tiranës. Do të thotë ne kemi ftesë dhe besojmë që shpejti do ta nënshkruajmë. Prandaj marrëveshjet të tilla, të cilat të nënshkruan, janë shumë të dobishme për interesin e çështjes kombëtare. Zoti Ibrahim, jeni të gatshëm të bashkëpunoni me studiues të caktuar, të cilët mund t'ju kërkojnë dokumentet që ju i keni në arkivin tuaj për studime të mëtutjeshme? Patjetër, ne jemi shumë të hapur dhe të gjithë ata njerëz të cilët qofshin studiues, qofshin kritik, qofshin historian, qofshin gazetar, ne jemi shumë të hapur për një bashkëpunim shumë të sinqert, por gjithmonë është edhe e drejtë autoriale e shoqatës tonë që të gjitha ato dokumentet të cilat mund të merren të shërbejnë nga thesari kombëtar, patjetër se duhet të jenë përmes formave të ndryshme se janë marrur, janë bazuar apo duhet burimi patjetër. Kjo është ajo. Zoti Ibrahim, ju keni marrë pjesë në konferencën shkencore ndërkombëtare të arkivistikës në Shkup, organizuar nga 3 institucione të arkivit në Prishtinë, Tiranë dhe të Shkupit. Dhe punimi juaj ishte arkivi shqiptar nga Suedia, një punim që është pritur më ndryshe, më kurreshtje nga të gjithë studiuesit që ishin në konferencë. Çfarë ka përmbar ose çfarë keni përfshirë në këtë punim shkencor? Ne kishim nderën që të marrim pjesë në atë konferencë ndërkombëtare të arkivistikës dhe arkivi shqiptar nga Suedia që në këtë rast edhe jo kemi dhënë një kontribut në këtë fushë sepse ne kemi pasur më le të nxjerrim disa statistika të cilat i kemi marrur si burim nga libri juaj i titulluar Monument dashurisë për flakur, i botuar në vitin e kaluar, gjë që ne jemi mirënjohës dhe kemi nxjerrur disa statistika të cilat nuk kanë qenë më parë dhe kemi pasur më le ta përgatisim një temë shkencore, temë e cila vërtet u mirëprit nga të pranishmet dhe ushtrua një interesim edhe pikërisht ishte qëllimi që nga ajo ditë ishte interesime për të nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi. Prandaj tema ka përfaqësuar si temë boshte ka qenë pasurimi i kontributeve të ndryshme si proces verbale, dokumente, lista, pastaj gazeta të ndryshme, në të 2 gazeta suedeze të cilat kanë shkruar dhe kemi rrymtuar për arkivat suedeze edhe kemi arritur që t'i botojmë dhe t'i promovojmë. Prandaj ka qenë një material mjaft i mirë, por në veçanti në temën time jam përqendruar që ta prezantoj edhe veprimtarinë e arsimit shqip në Suedi. Temë kjo e cila vërtet na preokupon mërgatët shqiptarë që patjetër duhet të punojmë me fëmijët tanë që të mësojmë gjuhën tonë dhe të mos harrojmë gjuhën anëtare dhe origjinën prej nga kanë ardhur fëmijët tanë. Zoti Ibrahimi, ju këtë verë keni një agjendë të ngjeshur me promovimin e librit thesar kombëtar numri 10, disa aktivitete, mund të dim programin që keni menduar për këtë verë nëse nuk e keni problem? Po, kryesisht shoqatës shqiptarëve dhe artistëve shqiptar pa Parlamentin e Mbet Albane, vetëm nga janari deri sot, edhe pas 3 ditë do të dalë edhe një libër tjetër, i kemi nxjerrur 9 tituj. Dhe të gjithë ka 9 tituj do t'i përorojmë në agjendën të cilën ne kemi përcaktuar si kryesi. Do të fillojnë nga Cërca e ish presidenti historik dhe shpirtëror doktor Ibrahim Rugova, pastaj do të jemi në Boletin, pastaj do të jemi në Boletinin e Sa Boletinit, në Vlorën e Ismail Qemalit, do të jemi në Shkup, ku jemi të ftuar nga kryetari i Parlamentit të Maqedonisë Veriore, Talat Xhaferi, dhe do të jemi në Krushë të Madhe, ku për qëllim dhe sonim parsor kemi që të shkruajmë për viktimat e Krushës të Madhe, pastaj kur përkthehen këto tema në gjuhën suedeze të kuptojnë edhe populli mik suedez se vërtet populli shqiptar, sidomos popullata civile, vërtet e ka përjetuar një tmerr të papar. Dhe qëllimi është që të gjitha ata
të cilët vërtet kanë bërë këto krime të dalin para organeve të drejtësisë, dhe ato tema ne përmes të asarit kombëtar do t'i botojmë, sikurse që kemi botuar edhe sikurse që kemi pasur në studime në vendet në Marrëzheq, në vende të tjera, të cilët vërtet i kemi punuar si tema, i kemi përkthyer dhe i kemi dërguar te organet suedeze. Do të vazhdoni me këtë intensitet të botimit të numrave të tjerë të thesaret? Po, në këtë ditë kemi kuvendin e shoqatave shkrimtare, kuvendin zgjedhor. Unë jam që 2 mandate, do të thotë 8 vite. Besoj që do ta zgjedhim një kryetar i cili vërtet duhet të punon, e pret një punë mirë dhe unë do t'i uroj sukses. Por besoj që jo me këtë intensitet, por do të jetë me një intensitet pak më të vogël, por të sarë kombëtar mendoj se do të vazhdon me punën për botimin e tij dhe për të botuar sepse kemi mjaft për çfarë të botojmë. Prandaj intensitet do të jetë mund të pak më i vogël, por për të ndaluar nuk i kemi ndërmend. Unë ju uroj për punën që po bëni edhe gjithë anëtarët e shoqatës i përgëzoj për këtë punë që keni bërë dhe keni ndriçuar shumë fakte dhe argumente të veprimtarisë shqiptare, për çështjet shqiptare. Ishte kënaqësi ju të ecë, ju si anëtarë nderë shoqatës shkrimtarëve tonës, po Parlamentin e Mbretërisë Albane, jeni mbështetëse e fuqishme dhe ju përgëzojmë dhe ju falenderojmë sinqerisht. Faleminderit. Faleminderit kënaqësi. Ishte kënaqësi e një. Faleminderit. Intervist me Dr. Skënder Hasanin, drejtori i Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore në Maqedoni. Dr. Hasani, mirë se erdhët në këtë intervistë. Mirë se ju gjeta dhe ju falenderoj që po gjeni kohë që njoftoheni me punën dhe veprimtarinë e institutit tonë. Ndër të tjera, ju sot keni nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me shoqatën e shkrimtarëve dhe artistëve shqiptar Papa Klementi 11 Albane me Selinën Suedi, e cila ka një kohë të gjatë që shkruan dhe kontribuan për veprimtarinë e çështje kombëtare. Shumica anëtarëve të kësaj shoqate në krye me zotin Hysén Ibrahimi vinë nga qyteti i Mitrovicës, prandaj zgjodëm të kemi këtë intervistë bashkë. Si vlerësoni së pari nënshkrimin e kësaj marrëveshjeje? Po është një ditë e veçantë për shkak se instituti jonë veç më ka dëshmuar që të përforcon lidhjet me diasporën shqiptare dhe sidomos me qendrat ku janë përqendruar shqiptarët. Dhe kjo shoqatë ka dëshmuar për veprimtarinë e saj dhe instituti jonë si institucioni vetëm shkencor i shqiptarëve të Maqedonisë veç më ka dalë në skenë, jo vetëm në Trekançin, Tiranë, Prishtinë, Shkup, por edhe në tregun mbarkombëtar, edhe ndërkombëtar, kështu që është e nevojshme që lidhjet me mërgatën shqiptare për ne janë të mosdoshme, sepse kemi një gjuhë, një kulturë, një traditë dhe ne do të jemi në shërbim të shoqatave të tilla të cilët kanë veprimtarinë për kulturën dhe traditën shqiptare. Zotë Hasani, shoqata Papa Klementi 11 Albani është një thesar, një arkiv në vete, ka mira dokumente, afër 4000 tashmë të publikuara. 10 numrat e thesarit janë dorëzuar sot në formë digjitale. Sa lehtëson për ju punën e grumbullimit të arkivit? Po, kjo është një shembull se si duhet të funksionon një institucion, sepse unë nuk mund ta quaj vetëm një shoqatë shkrimtare, po e quaj si një institucion dhe këtë e ka dëshmuar me punën dhe veprimtarinë e vet dhe jo rastisht instituti jon po nënshkruan ose ka nënshkruar një marrëveshje me këtë shoqatë dhe do të jenë të mosdoshme që këto të jenë në bibliotekën e institutit, sepse në institutin tonë gravitojnë studiues nga par hapësirat kombëtare, por edhe nga diaspora, kështu që do ta begatoj jashtëzakonisht shumë bibliotekën e institutit. Ju keni pasur një konferencë shkencore në Shkup me prurje të reja të studiuesve dhe shumë ekspertëve në fushën arkivistikës. Si u ndatë me konferencën? Po, konferenca ishte tepër e mirë, kishte prurje të reja dhe ajo konferencë ose prurjet që janë sjellë në atë konferencë do të botohen shumë shpejt dhe do të jenë të kapshme për gjithë opinionin kombëtar, kështu që ne nuk po ndalemi vetëm në këto konferenca, kemi një plan dhe program afat shkurt, afat mesëm dhe afat gjatë dhe edhe ky nënshkrim i kësaj marrëveshje këtu është në bazën e gjithë aktivitetit të institutit dhe besoj që do të sjellim prurje të reja në gjitha sferat e mundshme që e begatojnë historinë dhe kulturën shqiptare. Çfarë kërkime po bëni aktualisht në institut?
Po instituti në këtë vit ka paraparë shumë aktivitete, shumë konferenca, ndërto është edhe balkanologjia ku kam paralemruar të marrin pjesë studiues nga gjithë bota që janë studiues të mirë të balkanologjisë dhe ne dëshirojmë si institucion i ri që është veç më 11 vjet pi bën shkencat e albanologjisë t'ja plasojmë edhe botës mbarë, kështu që e shohim që është një moment i mirë që shkencat e albanologjisë hyjnë në tregun ballkanik, por edhe atë botëror. Do të shërtoni forma tjera të bashkëpunimit sot të tutje në aktin e marrëveshjes shihen edhe forma tjera të bashkëpunimit në shoqatën pa parlamentin. Një kohë të gjatë, ndërsa unë jam i bindur se pika që i kemi paraparë në këtë marrëveshje do të realizohen pikë për pikë, por do të kalohen edhe disa gjëra sepse kemi të domosdoshme bashkëpunimin e ndërsjellë. Dhe jam i bindur se shkencat e albanologjisë do të kenë prurje të reja nga ky bashkëpunim i ndërsjellë. Doktor Skënder Hasani, kënaqësi t'ju kisha në intervistë. Faleminderit për interesimin që përbani për veprimtarinë tonë dhe për trashëgimin përgjithësi shqiptare. Faleminderit shumë. Faleminderit.